Kur jemi te mjekët, poga aktuale, mjekët që e morën specialistat, në fund këti mu, ju të gjithë, po një pjesë e specialistëve që kanë kujdestari e honorare, është 1400 euro. Me propozimin e ri, koeficienti 5, të ke fundit e qënë pogën në 1800-1900 euro. Në mesatore për një mjekë, për nivelin e Kosovës. Unë e di, na mundu me thonë që... Po, ata thonin që ky koeficient 5, me 1800 euro, aty hynë edhe kujdestarit, aty hynë edhe shtesat. Kjo është kështes, ata konstatojnë se kjo kështes. Po, ata paguhen për një mujt ditë, 1800 euro. Për një mujtë ditë paguën 1800 euro. Edhe nuk u janë 1800 euro në Kosovë, dë njëta në Kosovë, si kur me thonë një vend Kroaci, kur vlera për paro së është e njëtë.